Përshëndetje miq të emisionit Startup dhe mirë se po takuemi bashkë sonte në kuadër të emisionit në cilin do të flasim për gratë tona ndërmarrëse, gratë të cilat janë mobilizuar për ta ndihmuar njëra tjetrën, natyrisht gratë të cilat kanë përvojë të madhe në ndërmarrësi, po ndihmojnë në mënyra të ndryshme gratë dhe vajzat e reja të cilat tashmë i kanë hyrë kësaj fushë, por që kanë nevojë për përkrahje. Gjithë kjo po bëhet në kuadër të projektit Ecja Globale Mentoruese për Kosovë, e cila tashmë ka hyrë në pjesën e dytë, apo them në vitin e dytë të këtij projekti që po realizohet në mesin e shumë shteteve të botës dhe tashmë ka këtë privilegj edhe Kosova të realizojë si projekt mjaft të rëndësishëm. Se si ka nisur pjesa e dytë, natyrisht flasim për rezultatet e pjesës së parë, si ka nisur pjesa e dytë, kush ka arritur të përfitojë dhe kush do t'i ndihmojë, cilat janë ato gra dhe shumë çështje të tjera që lidhen me pjesën e dytë të ecjes globale mentoruese, do të flasim sonte me të ftuarat në studio. Në studio kemi zonjën Melita Meraga, përfaqësuese e projektit Ecja Globale për Kosovë dhe pronare e kompanisë Melita Partners. Mirë se erdhe, Melita. Mirë se gjitha. Faleminderit që jeni sonte këtu. Faleminderit. Me ne është edhe Hana Qerimi, drejtoreshe shkollës digjitale, natyrisht edhe mentore në kuadër të këtij projekti. Mirë se erdhe, Hana. Natyrisht ju keni edhe obligime tjera në kuadër të projektit, por do t'i diskutojmë gjatë bisedes. Kemë edhe Myesere Hoxha, e doktoruar në shkencat menaxhimit dhe pronare e Sigma BMS. Mirë se erdhe, Myesere. Edhe ju jeni mentore në kuadër të projektit, keni një përgjegjësi të madhe se cilat që jeni angazhuar këtë vetë. Kemi edhe Rina Vuqetaj, mirë se erdhe Rina, faleminderit që je këtu. Me ne është edhe Mimoza Cana, mirë se erdhe Mimoza, faleminderit që je me ne. Natyrisht për shikuesit tanë do cilëm edhe storjen që realizojmë zakonisht në teren dhe që cilëm pasë bisedes që zhvillojmë me mysafiret eftuara në studio, kështu që sonte do të prezentojmë zonjen Anife Zhegrova Heta, e cila që nga vitit 2002 merret me kultivimin e luleve, ka një biznes mjaft interesant dhe tashme me që jemi në këtë sezon, vendosem të prezentojmë për ju biznesin e zonjes Anife. Natyrisht, ajo që nga vitit 2002 ka kaluar për ju dhatë ndryshme, jo shumë të leta, por që tashme ka filluar të ngritet paksa. Na të regon që në këtë vit kam bjellur dhe rrëth 30 ari në ser fidane të luleve të ndryshme, por gjithë detajet të rrëth punës që bënë zonja Anife do të sjelim në storjen e përgaditur në teren dhe që vije pas bisedes që do të zhvillojmë për ecjen globale mentoruese për Kosovë. Melita, ju keni tashmë një përgjegjësi kogjatë madhe, sepse përfaqësoni një projekt rëndësishëm për vendin tonë. Jam kurështare të di, kur kemi biseduar për ecjen, për fazën e partë të projektit Ecja Mentoruese për Kosovë. Natyrisht që keni ndinje përgjithsi shumë të madhe, si ditët e parat, fillimit projektit. Më që ka përfunduar faza e dytë, se keni hy në faza e parë dhe keni hy në pjesën e dytë, cilat janë rezultatet e fazës e parë? Spari Gylli, faleminderit për mundësinë me nda përvojat dhe gjithmonë me e njoftu publikun rreth kësaj nisme, cila është shumë e rëndësishme për vendin tonë, për komunitetin e grave ndërmarrëse. Rezultatet e fazës parë, vetë fakti që kemi vazhduar edhe këtë vit, janë tashmë evidente, edhe pse nuk është se kemi zhvilluar një vlerësim, kështu themi, mbi rezultatet, mirë po gratë, veç se na kanë informu për të arriturat e tyre, për rezultatet e para, dhe po ashtu, më e mira është se kanë vazhdu me kërku mentorim edhe këtë vitin e dytë, normalisht në fushat e tjera dhe me mentor të tjerë. Kështu që rezultatet janë evidente dhe kjo na ka bo edhe ma fuqishëm e vazhdu edhe këtë vitë, për kunder një fondi minimal që kemi pas në dispozicion, falë për krajës e vetë mentoreve dhe bashkëpuntoreve të partnereve organizatorë, ne ja kemi dalë që ta mbajmë gjallë këtë nismë edhe për vitin e dytë. Tani, si rezultatet para, muj me thonë që janë transishme bizneset nga komunat tjera, që ju kemi japë hapsirë edhe sonte ndërmarrëseve që janë këtu, faktikisht interesi jonë është jo veç se në Prishtinë me u koncentru, po me pas përfituse dhe nga vendet e tjera. Dhe kjo në ka ba
me undi shumë shumë mirë në mënyrë që kjo nismë të zgjerohet edhe në territore tjera të Kosovës. Natyrisht, kur ju punoni drejt për drejt në kuadrët projektit, ju duke që nuk po e bëni një punë atësa të mirë, por në që në realitet është një punë njërë zakonisht e mirë, sidomos për ndërmarse të reja dhe për në këshilat, nevojat e mëdha që kanë ato të këshilohen në këte aspekt. Por, si nisi pjesa dytë e kësaj? Pjesa dytë nisi sikur se vitin e parë, por me një farë lehtësia në aspektin organizativ. Falë partnereve tonë që duna me i falëndëru shumë edhe këtë vitë, dhoma ekonomike e grave e përfaqësuar nga zonja Lendita Kastrati dhe këshili konsulentëve të Kosovës e përfaqësuar nga zonja Jehona Luka, si dhe këtë vit na u bashkangjit Qendra Inovacionit në Kosovë edhe zbashku i kemi organizu gjitha detajet e mundshme rreth kësaj ngjarje, kemi arrit me mobilizu edhe transportin publik, pastaj kemi ndru pak qasjen, kemi bo në parku në Gërmis, në mënyrë që kemi një ecje pak ma gjatë dhe të ketë mundësi më shumë për bashkëbisedim e mentoruara me mentorën e saj. Dhe me një farforme, mënyra dhe procesi ka qenë njëjtë, veç se si risi që kemi vendosë me siel këtë vit, falë Hanës e cila dhe biznesit që ka themelu dhe udhëheqë, vitin e kalum në ka marrë shumë kohë procesi i aplikimit, i përzgjedhjes, i përshtatjes, i fushave, se si që dini, ne ndojmë nga koha jonë, përshkak se dhe ne vetë udhëheqim organizata dhe bizneset tona, dhe krejt kjo është e bazume në punë vullnetare. Kohën më të madhe në ka marrë përshtatja profileve, që me të vërtet të ofrohet një, da me thonë ndërmarse të reja të keni benefit dhe të marrën mentorën në atë fushë ku ka nevoj, me atë ekspertizë. Dhe tu e mendue, tu e diskutu, atëherë Hana shfaqi Vullnet me fillu me ndërtu një platformë, e cila do të flasin, me siguri do të diskutani më vonë, është vetëm në fazën e saj fillestare, po synohet që edhe procesi përputhjes me mentorën, të mentorumen, aplikimit, gjitha këto të realizohen për mes kësaj platforme. Kështu që për neve ka qenë një lehtësim, me siguri që vite tjera do të vinë e do të bëhen matleta, por se është duna me theksu që ne gjithmonë jemi në kërkim të mentorëve. Dhe tashma pjesë e punës tonë për ditëshme biznesora është po që kur takohë me një grunë dërmarëse me i thonë, shiqo, bashkan gjithë jo projektit se është i rëndësishëm për neve, i rëndësishëm edhe për përfituset, po kras asaj edhe për vetë neve. Ajo, si me thonë, rjetizimi dhe energjia që po ndodhë aty është e mirë edhe për mentorët, përshkak se edhe ne vetë jemi të fitu. Kështë që viti dytë me një farforme ka qenë i njoftëm për neve, veç se normalisht është ajo sfida e thithjes fondeve, e organizimit, e numrit të mentoruarave që aplikojnë, a do të kemi mentore mjaftushëm me i përmbush kërkesat, por se ka fillu me marrë rrugën e dhe. Kur flasim për mentoret, janë ndonjë nga ato që kanë qenë si pjesë e projektit në fillimet e saj, apo gjithë shka kanë ndryshuar në pjesën e dytë? Flasë nëse janë mentoret e reja, se naturisht përfitu se dje që janë të reja dhe kanë nevoj të angazhuar. Në fakt, pjesa dërmuse mentoreve janë nga viti kalu. Mirë po, gjithësësi, ne kemi edhe mentoret e reja, për shkak se si që thash, ne kohën kemi qenë kërkim tyre, dhe po ashtu dhe nga të mentoruarat, kemi edhe nga viti kaluar një numër i vogël i tyre dhe të tjirat, do me thamë varsisht se si kanë aplikuar. Kështu që paka shumë struktura është, me thonë ashtu, 50-50 janë treja dhe nga viti kaluar. Këtu kemi Hanën, kemi edhe Mesin, që po ashtu kanë qenë mentore edhe vitin e kaluar. Hana, ju me përvojën të uaj, sigurisht edhe këtë vit do të arrinit keni rezultate me atë që cila tashme do tjetë e mentoruara juaj. Na të regoni për përgjëtësi që keni marë në kuadrë të projektit. Po, falimderit fillimisht për hapsiren që po në epni me promovu idejnë e mentorimit edhe mundësit e mentorimit në Kosovë. Mentorimi në gjithë botën tash është diçka shumë aktuale në aspektin e këshildhënjes edhe ndimës që ato ose ata të cilët kanë mri sot në pozitat të caktuara edhe që kanë mri me i pas disa aftësi me i ndate tjertë.
Na gjithmonë jemi mësu me pa mentorimin si një mentor tipik në universitet, i cili të mentoran për përfundimin e një teme diplomës, ose të masterit, ose të doktoraturës. Mirë po, mentorimi është diçka që na mui mendoa dhe prej kohës tonë private dhe me ndihmu dikuj tjetër me arrit atë që ka kemi arrit na, ose me ndihmu për me arrit maksimumin në sferën e ti ose të saj. Për këtë arsye është diçka që për herë të parë po ndodhë në Kosovë, edhe e kësha përgëzu shumë me Elitën, Jehonën edhe Linditën, të cilat e kanë marrë këtë iniciativë dhe në të e bo sa ma të popularizume në tregun tonë. Kur vjen puna të rezultatet, për ndërlidha, dështa me pyetjen e parë, nuk është vetëm rezultati i mentorimit një letër, një plani punës, ose një qka dë qofte dokumentume, po mendoj që ndikimi maj madhë gjatë mentorimit është aj ndikimi personal. Kështu që na kemi shumë përgjithsi në rrugën, ose kur thojmë që jemi mentore, për arsye se jemi shemboj për ato vajzat të slatë jemi të i mentoru. Unë, para se me fillu në biznes, e kom pas vetëm një shembull në tregun e Kosovës që ka qenë Linda Shala. Edhe që asnjëherë nuk kem taku me Lindën personalisht, ose kur farë komunikimi nuk kemi pas, mirë po shembulli i saj ka qenë mentorem për mu. Kështu që kjo është që ka po mendoj që na mui jemi të synu me arrit, mas shumë të dhe që shpresoj që kemi me zhvillu matutje. E që të është përdalim nga ju që i keni pas shembull Linda Shalën, ta shumë vajzat reja, kanë shembull jashtë zakonisht shumë të dhe të mirë në këtë aspekt. Kjo është diçka e mirë që pëndodhë, për arsye se sidomos të vajzat që kanë shumë apak shembull se sa djemët, po na duhet neve dhe si matë reja me u bo si role models, edhe pse se kemi mëri një moshtë aktume se një eksperiencë matë madhe, po pendim që kemi përgjithsi të marë parasysh që shumë vajza api kanë sytë të na, jemi në media sociali, jemi në për televizion, e kështu që jemi bo pak ftyra publike dhe të afërta me vajzat, edhe shpresojmë që shembulli jonë ka me qenë mentorimi maj madhë për to. Në ndërko, pa tjetër që na ndajmë prej kohës tonë dhe me i mentoru në punë specifike, për shembol një brengë që ato e kanë, qysh me ju qasë një tregut caktumë, ose qysh me bo një plan të marketingot, si rast i rinës dhe biznesit saj, po shpresoj që kemi me dhane dhe na matë miren. Sa dhe që është ndim për to, është edhe avancime dhe për neve në këtë. Ju këtë vetë këndë po e ndimani, këndë po e këshiloni në fushën e ndërmarsi? Unë e kom një vajzë e cila është me profil të saj financiere, i bën dy puna, po një kosisht ka dhe biznesin privat me burin e saj, edhe kanë biznes të marketingut, që është diçka komplet e ndryshme prej biznesi jam që jam në edukim edhe në IT, mirë po se cili biznesi ka peripetit e njëta. Ka me fillu, ka me pas hyrjen tre, ka me pas konkurencen, ka me pas parashikimet për me shku matutje, kështu që besoj që kemë me gjithë një gjutë për bashkët edhe me ndimu njën atjetër nësa ma shumë. Ju keni një përvojt jarë zakonshme në këtë aspekt, Hana, besoj që edhe mentoruara juaj do tjetë jarë zakonisht e knaqur dhe ka që ka të me qëfar modeli apo qëfar përvojar nga ju në këtë aspekt. Mëesere dhe ju vazhdoni në vitin e dytë jeni mentore në kuadrë të këti projekte. Si po ju shkoni u vëllpuna? Po mirë, viti kalumë ky raport, do me thonë mentore dhe menti, apo ky partneritet që lidhet, varet shumë prej angazhimit të mentis, sepse përgjithësia mbetet të mentia me të kontaktu, me insistu mu taku me juve, me t'i parashtru kërkesat për ndihmë. Do me thonë, fillimin ndërtohet kështu që vitin e parë nuk kam pas nëjë rezultat me mentin, kalum, përveç në periudën kur është ka qenë organizimi, dhe me thonë, në atë moment, po ajo mardhanje nuk ka vazhdu më tutje. Për shpresoj këtë vetë, qysh ka fillu? Këtë vetë e keni mimozën me mentin? Me qenë pak ma intenzive, po, këtë vetë jemi bashkë me mimozën. Po, gjithësësi, une formën si e kuptoj mentorimin, e shohë si një përgjithësit madhe, pasi që është një raport i përfitimit përbashkët, si nga në e mentorit, ashtu dhe nga në e mentis, sidomos në ndërmarsi, ku shumica, dhe me thonë edhe në basë të statistikave, dhjetë se dikon 10% e bizneseve start-up
dështojnë që në vitin e parë, mandej 20% në vitin e dytë, dhe dikut 50% dështojnë në vitin e pestë, kur shterohet edhe finansa, ndoshta apo edhe entuziasmi. Edhe mentorimin e shoh, sidomos te startupet, diçka kritike për sukses. Kështu që me Mimozën e kam pas fatin, më njoftu qysh në themelimin e kompanisë saj, pasi që ka qenë pjesëmarrëse një programi të cilin e kemi zbatu neve, si kompani, dhe ka qenë shumë e lehtë me fillu bashkë bisedimin me Mimozën, sepse e kom njoftë kompanin, qysh prej momentit kër e ka zhvillu si ide, si koncept, zhvillimin e biznes planet, edhe më tutje. Po, zakonisht në rastet të tila, iniciativa më madhe duhet të jetë e ndërmarseve të reja, sepse ato ka nevoj realisht për kshilat e juaja, sepse ju keni përvojt madhe në këtë aspekt. Mendoni që ato shumë nuk përshprehin interesim? Nga përvoja e pjesë, e vitit po, kaluar, po flasme që e përmandet këtë rast? Mendoj që është individuale, varet prej ndërmarsës. Po, sigurisht, nuk jam përgjithsuar. Sa është e përkushtume, sa të shëh, ndoshta mentit që i kom pas, nuk më kanë pasi diçka që mundem, ndoshta mi ju ndihmu. Tash, Mimoza është rast tjetër. Me njerë kemi fillu me Mimozën në formë tjetër me bashkëpunu. Ndoshta edhe kjo faza e matching që është bë për puthjes, këtë rast ka qenë ma efikase, ka ndihmu këtë loj bashkëpunimi. Kujtohet të tyra Mimozës shumë qartë, kur e njoftu kende ka mentore, tha, wow, kush e ka përgjën. Mimoza ka pas informacion sigurisht për mjësiren, për edhim për rrët punën sa saj. Po, nga njerë edhe ndoshta fusha nuk është atraktive me profilin, mes mentijës edhe mentores. Mendoj që ma shumë ndikon që ajo raporti i natyrshëm që rrjedh mes mentorës edhe mentis. Nuk është që du të më kuen një raport i cili, për shembull, unë si mentin këtë rast, me najtë më ullë edhe me ngu edhe me pritësh, hajde, urno, shkatiki me më tregu mu për me bo për biznes. Po du të më rrjedh pak si në formë të shoqënisë, po njëjtën ku edhe si e dy anshme ndoshta. Jo për që na si të reja kena me pas në ekspertizë për mjë të regu mentorëve në këtë rast me jasërës unë, po për atë raportin që më së mundi unë si bërgjli ndaj mentorës, po dhe njëjtë në ko mundi se jo e sforcune për që ta, po më shku krejtë në formë spontane. Unë e kom pas rastin shumë mirë më kom pjesë e qësaj platforme, edhe jam shumë e lumëtur që kom pas me jasërën, e ka dhe edhe me lita reagimin tam po ku marri me ndën qërtë me jasërëja, se prej fillimit, dhe më thonë prej hapit parë ku janë njësë mi avnu emni, biznesit edhe mi pas konceptin, unë e kom pas fatin mi njofë me jasërën edhe mi marë që ato hapa për kësaj. Edhe më thonë, normal që të na raporti ka rjedhë ma natyrshëm, edhe pse tash në kuadrët platformës jemi në fillim të mentorimit, po ja këna njësë shumë ma lirëshëm nështëta, edhe une nuk i kom pasë që të problemet që nështëta e mentia i ka pasë vitin e kalunë. Se veç jemi njohë personalisht, edhe u konë qaj rjetëshmëria mes neve dyjave si personalitetet që u lidhë ma tepër, sësa në raportet tjera ku nështëta nuk është përputhshmëria shumë e mirë. Jo gjithmonë të vynë, për shemë një person që nëse unë përkërkoj ekspertizën shqitje, më kona e shqitë si mirë, po vynë dhe më kona e person një mirë i cili ta kupton qatë entuziasmi nëse problemet e tuja si biznes. Na si biznes, kërë këna me njësë në fillim, unë nuk kom pas ekspertizë në fushën e ndërmarsis, nuk kom studiu për biznes, kom studiu filozofi, kom pas eksperiencë punës, diçka komplet kërë tjetër për filozofis, dhe më thonë, veç ideja për me njësë biznes të unë nuk kom shumë sfiduse dhe shumë e pamundshme. E qëta kom arritë kërët për mes me jasërës dhe platformës që e kanë pas këta për start-up, se veç e kom shprej si ide që kom pas, dhe më thonë e kena pas ide të pa definu në u konë shumë boshe, po veç u konë si ide për mi bo një brand që njëhet ndërkomtarisht, që mundu me pru produktet mira. Te më jasërë, janë këtë rast që përmendi Hana, që unë e kom pas si rol model se u konë ndërmarë se sukseshme cila ka pas ekspertizën qatë fushë sa këtune, kur kjo ka pa interesim të unë për qitë ide dhe veç që ma ka kryu vëmendje në duhur në qatë moment, mu më ka ja përqi për me pa që ideja e me pas ka vlirë dhe unë për mojkë nga mi bërë qitë biznes. Që ajo ku nështë shumë e nevëshme se sa me më pasë fru ke mu ko një avë ose një muj, hajde veç më marë me mu. Po, ka njerë për dhvyn që kjo... Komunikoni ju dyja bashko? Dhe me thonë, se nga njerë po kuptohet se mentori duhet me pas një ekspertisë caktume për me ofru. Nuk është ajë qëlimi. Qëlimi mentorit është me ndihmu
me përkra mentien në aspekt që me mbajt fokusum për me arrit qëllimin për ku është drejtu. Nëse mentori ka aftësi tjera specifike normal fushë, nuk kursejet të fillu prej vetës, nuk kursejet me këshilu, po nuk duhet me përzi konsulencën me mentorimin. Dëmë thonë, mentorimi është një raport ku mentori e këshilon, vazhdimisht e dëgjon mënyrë aktive, edhe qëllimi është që me e drejtu ka arritja e qëllimit të mentijës, tu e këshilu vazhdimisht për trende, për gjëra treja, edhe të mbajtë fokusume për mos me devijun për me arrit misionin, vizionin që e ka pas fillimisht. Si po komunikoni ju dyja, sepse Mimoza, ju e keni biznesin Gjakova, po veç nëse keni ndruar eventualisht vendin dhe nuk kam informacion, ndërsa më e seria është më shumë në Prishtin. Po komunikoni me e-maila, me telefon, keni takimet shpesha? Po, kemi takime nuk kemi pas, se ka qenë tashërisht azi kjo, ecja. Po, me një arsa ka ndodhë ecja, kemi komuniku për mes e-mailit, po gjithmonë Mimoza e para më ka kontaktu. Realisht, e drejt është ajo? E ka kriju, po, e ka kriju, ka fillu marrëdhënien, edhe mandej gjitha format e komunikimit, kemi, do më thonë, Facebooku është tash forma ma e shpejt e komunikimit, informatat që kom pas më ja dërgu, ja kom dërgu edhe për mes e-mailit, disa uzime dhe për mes Facebookut. Kështu që kanalet e komunikimit janë, është me rëndësi me qenë vullneti, edhe për kushtimi i mentisë, dhe me thonë, më të ngus nga njerë. Me të ndajt gati kështu në momentet, kur ndoshtë ati nuk je të e pritë. Që ta me lita dhe ne jemi të angazhume, po me gjithë dëshirë, se është, e bëjmë këtë vullnetarisht, dhe me gjithë dëshirë, se është edhe aspekti tjetër i asaj që edhe neve ndihmë një knasi të kontribu. Une kure shohë suksesin e Purple Muse sot, nuk ja atriboj vete suksesin, po ndihem definitivisht pjesë e ati suksesin. Edhe është knasi, është edhe për neve mësim, edhe une vazhdimisht në mësoj për Mimozës, gjona të reja, kështu që është përmbushje në dy aspekte. Kemi edhe Rinën, Rina dhe ju jeni pjesë e këti projekti, kene arritë të përfitoni në kuadrë të këti projekti. Ju jeni e mentoruara, po? Kënde keni mentore? Nuk e kemi sonte në studio, por mund të përmendim sigurisht se kush është ajo e cila do të punoj me ju. Faleminderit, spore, shumë knajtësime që jenë këto, në mesin e ka shumë grave të sukseshme, grave që na i kemi model, dit pas dite, dhe na inspirojnë për mes historive dhe rukëtimit tyne. Unë jam shumë e fatë që kam qenë pjese ecës globale këtë vitë, sinqerisht e konsideroj fatë madhë. Mentoria im e Rondinela Hoxha, për fatë keq nuk është të sonte, e kam takuar për herë të parë në ecën globale. Unë kam kalu prej asaj pjesës ku kam kërkuar mentor online, në atë kuptimin, për mes platformës YouTube, gjithmonë kam kërku histori suksesi, sepse gjithmonë e kam ditë që kjo është diçka që qëndron brenda me, është ndërmarsin e dua shumë, edhe dhe pse është ka qenë një farfushe cilën nuk e kam studiu. Edhe për herë të parë, kur kam rastis para disa viteve me një histori që më ka inspiru shumë, ka qenë historia Hanës, se kam pa mundur më smetik. Edhe përdu më ndërlidh këtu se para disa viteve kam udhëtu nga Mitrovica në Prishtin për me dëgju Hanën dhe mja bo disa pytje në disa organizime që kanë qenë atëherë. E tash fal ecës globale kemi pas mundësin që pytje pa fund mi bo dhe gravet të tjera edhe me ndëgju dhe eksperiencat e tjera, edhe me pas këtë lirin, me njuftu edhe histori cilat ma jere nuk e kemi njuft. Ecja globale ka qenë një ndër eksperiencat më të mira, sidomos ajo pjesa prej pikës ku kemi zbrit nga autobusit deri te pika ku kemi arrit, ka qenë një farë bisedë shumë përmbushëse, shumë knaqësime të gjuhë histori suksesi dhe histori përpjekjesh, për neve që jena në fazën e parë të këtij rrugëtimi, o shumë rëndësishme me ditë që nuk jemi vetë, o shumë rëndësishme me ditë që problemet e vogla të cilat kemi përballu në këtë pjesë të parë, kanë qenë edhe problemet të cilat gratë të tjera i kanë të i kalu, edhe sot janë inspirim për ne.
ne, po dua të them që është përfitimi shumë thjesht. Pos njohurive të mëdha që i kemi marrë prej mentores time në këtë rast dhe prej grave tjera që kemi dëgjuar histori, është edhe kjo pjesa e inspirimit, edhe kjo pjesa që realisht secili person ka nevojë. Kështu që për të dyja këto arsye, unë i falenderoj shumë organizatorët që përkundër gjithë këtyre sfidave kanë arritur të sjellë diçka të tillë në vendin tonë. Mundet me qenë diçka që ka normalisht ju ka marrë kohë edhe energji edhe shumë përkushtim, po jam shumë e sigurt që pas disa vitesh kur kthehem prapa edhe kanë me qenë pjesë shumë sukseseve tona, ne kemi me qenë aty që edhe nëse këto nuk i atribuojnë sukseset tona atyre, kemi përmend edhe si që kemi fillu veç mi përmend, shumë që jam shumë e lumtur që jam pjesë e kësaj. Me që ka merë një urina konkretisht, që ka përmban Ura është agjensi kreative, qëllimi jonë kryesor është mi marë bizneset e mes me prej pikës mi që në një dimenzion tjetër, pra me prej krimit përmbajtjes, për rjetet e ndryshme sociale, pastaj të zhvillimit të webfaqes o aplikacionit mobil për cilën një biznes ka nevoj, të strategjia marketingut online, e deri tek fokusi maj madhë është në marketingun digital, që na e konzirojmë edhe kurorën e krejt këti kombinimin. Me thonë, moment që kemi kriju përmbajtjet mirë, kemi kriju platformë, ose webfaqen edhe aplikacion mobil ku kjo përmbajtje, shpërndohet, në fund i gjejmë njerëz të duhur që i konsumojnë atë përmbajtje në mënyrë që bizneset e mesme edhe të më dhomi i dërgu me u shpërndohet edhe më rritë akoma më shumë. Për momentin jemi një ekip i vogël, po këto sukseset e muajve sa operon biznesi jonë nga kanë inspiru që... Ju e keni biznesi në Mitrovic? Po, biznesi është në Mitrovic edhe përfitimi madhë i mentores time në këtë rast, Rondinilës, është që në momentin që po tentojmë me u zgjeru, me pas, edhe pse lokacioni ka me vazhdu me qenë Mitrovic, me pas klienta edhe jashtë qytetit tonë, realisht tash e kemi vesh një klient pak më të madhë në Prishtinë, me i kontaktu njerës të duhur, me rritë ekipin në formë të duhur, pasaj Rondinilëa nuk po kursejet edhe në këtë pjesën e biznis planeve, me zgjerimin e përmes ideave të ndryshme, po gjithësëse duhet me cej këtë pjesën e inspirimit edhe këtë pjesën e ndimës pa kursyme për me qenë aty për qëka dhe që ka nevoj dhe kur nuk ka qenë diçka që është brenda fushës për cilën ajo realisht është për zgjedh për qenë mentoruara. Melita, kur i dëgjon këto fjallë nga në tërmarse të reja naturisht edhe kur e din qëfar projekti të rëndësishëm kësë jelë në vendin tonë, si e ndin vetën? Po, pa tjetën. Tash, nëse vazhdojnë pytjen, po nëse du me lujtë rolen e mentores, kisha dasht me prezentu edhe Mimoza kompanineve. Po pa tjetër, do të diskutojnë. Me prezentu. Purple Music është si brand shumë i ri, po që ka pas sukseset vogla, ku paskua, na me se lijemi në Gjakov, po operojmë online e për krejt botën, jemi brand i veshjeve punë dore, cilat shquen për dizajne, moderne edhe për material shumë të mirë. Unë e kom pasë rrasin edhe njerë tjetër me qenë pjesë e këti emisioni, ku e kom të regu storin të eme ma gjërësisht, dhe gjithmonim ka ndimu që kjo hapsira që ju jepet mediatiket bizneseve të reja, se si storje e re më ka vytë për me pasë mindi njerës edhe me pasë nevoj për mu marrë vesh më shpirë. Nga jo, kure keni prezentu si biznes në kuadrët e misionit start-up kanë kaluar 2 vjetë nëse nuk gabojnë dështë adhe më shumë, ju keni arrit të asgjeroni edhe me brendet e tjera, si që bisedu me të fëmive dhe të meshkojve, apo? Po, tash e kemi zgjeru gamën e produkteve, për shka dhe o kam një mënë edhe më jasera gjatë mentorimit, është që qyshmi promovu tash se u rritë segmenti i klienteles, cilin e kemi pasë në fillim. Dhe më thonë, në fillim kemi qenë brand vetëm i veshjeve për femra, nërsa tash e kena zgjeru dhe për meshkuj dhe për fmi, edhe ka fillu më rritë dita ditës edhe me gamë të produkteve, të përdore dhe produkte të reja, cilat nuk i kena pasë ma heret. Ju zakonisht keni fillu me shqitjen online. Po. Keni edhe për Kosovë këta, apo po vazhdojnë i vetëm për përrendin? Dhe më thonë, rrisit që ka ndodhë për momentit fundit që kam qenë këtu në emision, është që tash nuk operojmë vetëm online, e kemi website-in online i cili shetë në për krejtë botën, po e kemi edhe një showroom ose dyqan pak ma modern në Gjakov, ku i kryen shqitjet
që ndodhin brenda Kosovës. Nëse vjen në dyqanin ton, është pak më ndryshe se sa butikat klasik, pasi që aty ndodhet edhe vendi i artizanëve ku punohen, domethënë ti mundesh mi pa edhe punën prej fillimit të produktit e deri tek finalizimi aty. Njerëz vijnë, shohin nga afër, mujnë mi provu edhe mi pa kret produktet tona. Gjithashtu edhe partneritetet që janë zhvilluar me shtetet e Europës kanë lindë si takimin fillimisht në qatë dyqan. Duke që jam bërë ndryshimet më dha për gjatë kësaj periudhe. Po, Melita, kur i dëgjon gjithë këto, si e ndini veten ju për këtë projekt kaq të rëndësishëm për vendin tonë? Në fakt, Gyli, me shumë kujdes e ndëgjova Rinën edhe gjitha parafolset, edhe është një ndjenjë që soherë e indi këto storje, mushën sytë me lotë. Ka qenë edhe vitin e kalum, ka ndodhe edhe këtë vitë, sa profile kemi ledzu, është ajo ndjenja e gëzimit që ka gratë fuqishme në Kosovë edhe aq më tepër kur këto janë gatshme me ndohat përvojën e vetë, eksperiencën e vetë, me ndërmarrëset e reja atëherë, me të vërtetë suksesi, nuk ka me mungu. Se nga njerë vynë shumë pak për një shtytje. Kështu që normalisht, sa ndina shumë e lumtun, ndina edhe ma shumë përgjegjëse për obligimin që kemi marrë, se faktikisht nuk është e lehtë me ndo nga koha e krejt grave në një vend si që është Kosova me shumë sfida të bëjt biznes edhe nga ato ma themelore. Po, këtu suksesi nuk kishte me qenë kë pa mentore cilat duna me i falenderu një nga një, se ato janë burimi i realizimit kretë kësa ideje. Edhe me siguri Rinës duna me i thonë që shumë shpejt kena me indru karikat edhe pa tjetër që kur je vet e mentoruar, natyrshëm vjen edhe me dhonë kontributin tonë si mentore në tarnë. Ne kemi kalun e vetë, unë kam qenë edhe mentore, edhe mentorume, edhe kretë bukuria kësaj nismë në fakt është që të ndimojmë njëna tjetërën, jo pse ne e prodhojmë një dokument për biznesin, jo pse ne ju bojmë një strategjit shqitjeve kras cilave këto fitojnë ma shumë, po është ideja që njëna me shty tjetërën në momentet caktume. Tani me ju thonë, unë sa profil këm ledzu, këm thonë, kam nevoj për profilin e mesit me u mentoru, kam nevoj për profilin e hanës, kam nevoj shumë për këshilat me i marë prej Rinës në fushën ku punon, kështu që është e dyanshme edhe në fakt bizneset matë sukseshme kanë mentor. Nuk është se kanë nevoj veç në tërmarsit e reja, se vetë shkëmbimi për vojave, ose unë thonë ka njerë, tu e thonë me zo një nevoj që e kitë, të bashkë bisedu, t'i e gjenë zgjidhjen vetë. T'i e gjenë zgjidhjen vetë edhe e forcanë për vete vetë edhe ndodhë plëtë herë që aqë nuk ka nevoj me shku tutje. Kështu që kjo është krejt qëlimi edhe i projektit me pa ka njëherë edhe pra paskenat e grave të sukseshme që dhe me thonë sfidat që i kalojnë që nuk duken gjithmonë mirë si kur me një takim, si kur në televizion, po kanë ka gjas fida edhe mrapa cilat janë pjesë e përdit shmënis. Po, këtë ideja është, do me thonë që bashkarisht me i te i kalu. Nuk ka pare që e kompenzon këtë satisfakcionin që e ndim kër e përfundojmë edhe kër njim storjet suksesit. Kjo edhe, nashta veç edhe shumë shkurt me underlidh me atë pytjen se si e keni vlerësu vitin e para apo dytin, shpesh nga bëhet kjo pytje. E tha edhe Mesi, e tha edhe Mimoza, shumë individuale raporti si kryohet. Ka mardhanje që vazhdojnë për disa vite, ka që shkëputet me njerë, ka që vazhdojnë për 6 mujë. Po qëlimi jonë është me i bo bashkë edhe me ju kryu kushtet që me mujtë me përgjedh mentorin vetë. A ka ma knarësi se me thonë, unë e du me komuniku me mesin, me hanën, me rëndinelen, me gjitha mentorët e shkëllqyshme që i kemi, edhe me marrë një këshilë. Nuk ka ku shkon më mirë. E rëndësishme është që ju po arrini të bëni bashkë pastaj tutje si veprojnë, naturisht mbetet në dorën e dy palve, e mbi gjitha më shumë në ato e cila ka nevojë, si që është një start-up biznes, në këtë rast, si kur rasti Rinës, me një start-up biznes, një ndihmes, ka që madhe e cila nuk ka ndo një kosto që nevojit e të paguaj, është jashtë zakonisht e madhe. Shumë vajzat reja janë falenderuse ndaj këti projekti, si do mos mentore. E vërtet, veç me shtu edhe një gjatë që i kemi diskutu si vjetë në këtë edicionin e dytë për dalim prej të parit, me ndëshëm me pas edhe sesione ku gjitha përfitojmë, si me thonë, nga një mentore, nga një storje suksesin, nga një ndarje përvojës, da me thonë me buat shkëmbimin e përvojave, po që si vjetë nuk kemi mujtë me realizu,
Mirë po, në të ardhmen mendojmë, si me thonë, gjithë muaj, përshkak se Qendra Inovacionit Kosovës na ka ofru hapsirat fala, sa herë që kemi nevoj me qenë aty, edhe ka mundësi që do të organizojmë ko pas kohë me nda storjet suksesit, me umbledhë gjitha bashkë edhe me ndëgju edhe storjet tjera, kështu që... Akoma më shumë po ju japni mundësi. Akoma më shumë po mendojmë me kriju hapsirë. Unë sinqerisht besoj që se cili person, se cila grua edhe vaj në vendin tonë, mundet me japë një kontribut vogël të gruaja tjetër. Ta shfatë mirësisht i kemi rritë sociale, po lidhëm gjithmonë aty se është realisht puna që unë e bëj, edhe promovimi, edhe ndihma, edhe gjithë shka është shumë e lehtë. Ajo që ne kemi nevoj, si gro, si gjinim për gjithësi, është pak më shumë guxim për të ekspozu, edhe pak më shumë guxim për me thonë, dëgjo, unë jam e mirë në këtë aspekt, unë jam e mirë në këtë fush, edhe ti ke nevoj për shërbimin tim, edhe shërbim kushton. Kjo është diçka që një farloj cikli që grot diku kamesi e shkëputin. Do me thonë, ka shumë gro, unë e kom pas fatin për mes një faqe që e kam në Facebook, me taku shumë gro edhe vajza të reja të cilat më kanë shkru. Unë e mendoj që nuk është pa tjetër me qenë në kulmin e ose në kulminacionin asaj ku je, për me nda pak prej përvojës tonë. Dhe prej përvojës ti me të vogël, po, unë kam pas... Sakt, unë kam pas mundësi me komuniku me vajza, për shambull me studente, me vajza që janë një nivel ose një pjesën pak më heret në rukëtim së sa onë, për mes një faqe që e kam në Facebook, edhe gjatë gjithë kohës, prej kësa eksperiencës time të rukëtimit, prej filimit, prej trajnime më cilat ko marë pjesë për kunder përgjithsive që i kam pas si nane, si grua, me thonë këto problemet e vogla e mundu me ndajja gjithë kohës, mënyrë që me japë një, ta japim një imaj të asaj që po është e fështirë, po, ndo njëherë është pak problem i balansuose, që si shë e diskutu ma heret nuk balansuohen fare, por kjo nuk dhe të thot që zhdo dit nuk mund zgjohesh me idejnë që sot dhe të abëj një hap të vogël për mi aflu pak një andrësimet madhe. Kjo ka qenë arsua pëson momentin e parë që e kam po shpallin për ecin mentoru se kam apliku pa hezitim. Kjo ka qenë arsua pëse kur dëgjoj për një trajnim ku dhe të flet hana edhe nëse kam disa obligime tjera shkoj pa dyshim. Kjo, dhe me thonë, unë mendoj që çdo ditë, se cila storje, se cili person, se cila grua, që është një hapë për para teje, ose ndonjëherë dhe një hapë pas teje, mundet një këshill, një fjallë, një pjesë e vogël e përjetimit, ta kryon atë kliku në vogël për cilin ki nevoj që me dërgu biznesin tënë, ose me fillu, ose nëse veç që ke fillu me dërgu nivelin tjetër. Që që përfitimi është i shumë të vishtë. Hana, do të flasim pak edhe për platformen, e përmendim pikat shkurtra, me lita, qëfar do të përmbanë konkretisht, si do të realizohet kjo? Po, platforma është një web faqe, gmwkosovo.com, e kemi titulu bashkaresht në gjuhën anglize për arsye se është iniciativë globale që ndodhë në shumë vendet botës, e për hertë parë për ndodhë tash në Kosovë. Platforma ka arë si një punë vullnetare, si një nisë vullnetare e shkollës digitale që mi ndihmu kësaj kauze. Na në shkollë, përveç që imsojmë fëmijë programime dhe me bo produkte për komerciale për të ardhmen, jemi të mundu vazhdimisht me imsu që ju duni edhe me punu vullnetarisht, ju duni edhe me punu për komunitetin, edhe sidomos gjatë periudës a i keni 10 vjetë, 11, 12, është një përvoj që keni me marë prej fëminise dhe që ma vonë kam ju ndihmu shumë njëtë. Kështu që si pasoj e kësaj ideje, ka rëdhe ideja me ndihmu Global Mentoring Walk Kosovës. Na vazhdimisht jemi të bove faqe për OJQ të ndryshme, të cilat nuk kanë mjetet mjaftushme për me i digitalizu proceset e tëne. Në këtë rast, e para që mundemi me bo mas shumëti dhe mas mire është krimi web faqeve. Kemi kryu web faqe dhe për shoqatën për fëmi me nevojat veçanta, web faqe për shoqatën për kafsht e ndacak, kështu që po krejtojën nisma të fëmive edhe ide të fëmive të cilat po vim prej tëre dhe po zhvillohen prej tëre. Vetë fëmit po i zhvillohen. Rasti i platformës është një fëmi, 14 vjeqar, i cili ka zhvillu këtë platformë edhe është veç fillimi. Platforma sot në qoftë që të gjithdojnë me hyë dhe me pa, është gmwkosovo.com edhe i ka të listuar atë gjitha mentoret e këti viti me një foto edhe një profil që të regonë se qka është përvoja atyre profesionale.
pa tjetër, në vitet ashme, do të plotësohet me pjesë tjera, tash e diskutume dhe me Melitën, ka hapsirë të vendosën edhe vedët, fotografit, edhe të shkon duke u bo ma e madhe, ma e madhe. Po e bukra e kretë kësaj është që po vjenë si punë vullnetare e fmive, edhe po ju ndihman njëkosisht dhe fmive me kriju portfoljen e tëne. Na kemi biznes sot edhe marim punë shumë punëtor tri, të cilët përfundojnë universitetin këtë drejtim, edhe kur vinë nuk kanë asë një projekt në portfoljën e tëne. Kjo është dhe një qëllim tjetër pëse na si shkollë digitale po e bojmë, pëse këta fëmi do të me i pasë projektet e plëcume në CV-në e tëne, edhe kur t'i bojnë 18 vjetë me pasë që ka me tregu. Edhe që ideja nuk është gjithmonë me punu për pare, ideja është me punu sidomos sa je i ri, me fitu për voj, po edhe me gjithë vetën, me gjithë vetën. Unë tash isha në një workshop të organizum për inspirim të vajzave të reja, të cilat nuk po din se që ka me studiu për të ardhmën e tëne. Ato e kam përfundu vitin e 4 shkollës mesme edhe kanë betë. Që ka po më propozon? Ideja është me provu sa ma herët njetë, sot duke marë parasysh konkurencën, tregun, zhvillimin shumë të shpejt, sa ma erët që provojmë, sa ma shumë punë, atëherë kemi me ditë edhe që ka me bo në të ardhmen, edhe për që ka po na flenë ma shumë të ardhmen. Kështu që kjo është ideja që përbojmë na me fmi, nuk është ideja me zhvillu veç programera edhe persona mekanik, ideja është që edhe me i drejtu gjatë rrugës, me i mentoru gjatë rrugës, që mujnë me bodi që ka ma shumë të ardhmen e tëne. Duke tjetë platforme rëndësishëm për gjithë atate cile dëshirojnë të shojnë se si pojecen projektin Kosovecja Globale Mentoruese që të marrin sa më shumë informacion. Ndosa dhe me i thirë gjitha vajzat të cilat e shikojnë sot emisionin, me u kyqin këtë platformë, përveç platformës me hyë dhe në web faqe që është Global Mentoring Walk Kosova, edhe aty vazhdimisht për çdo pyetje që kanë Melita edhe Jehona dhe Lindita janë vazhdimisht të gatshme me kthy përgjigje dhe me ofru ndihmë. Do të thotë mund të ndihmojmë për çfarë do që kanë nevojë, po Melita? Nashta veç me plotësu është me anësi me nda për publikun, da me thonë kjo njës më synohet me qenë e përveçme, edhe zakonisht është për ndërë të festimit ditës grusë, 8 marsit, pra ndaj kushdo që është interesu me ditë pak më tepër ose me përfitu, mundet qysh tash me u registru, me apliku edhe mandej ne keme parasysh për vitin arshëm. Gjithsesi, do t'i përgjigjemi një nga një dhe nëse eventualisht keme mentor të cilët janë në dispozicion, da me thonë kanë vullnet me e marrë edhe një të mentoruar të rej, mund t'a marrën edhe qysh tash. Kështu që i ftoj... Vitin e ashëm. Gjatë gjithë vitit mundën me apliku, ndërsa përzgjedhja dhe përshtatja me mentor bëhet në muajin mars të vitit që vjen. Por, nëse kemi në dispozicion mentore, ne do të ndojmë informatën edhe mundemi me njëherë me përshtat. Po, sa ma herët që aplikojnë dhe sa ma ofër që janë me projektin atëherë, është mundësia me madhe me përzgjedhë profilin e mentores cilën ju përshtatët më shumë. Kështu që kjo njësëm do të vazhdoj, ne synojmë me vazhdu edhe qysh kam thonë edhe vitin e kalum, synojmë me përhapë edhe në qendra tjera të Kosovës. Normalisht formati me siguri që do tjetë më i vogël, po sa më jashtë Prishtines keme nevoj më shumë tjemi me afer grave ndërmarse. Kështu që letë aplikojnë kush do që e vlerësan që sa da pak munden me përfitu nga kjo njësë. Mendoni që do të ngarkoni akoma më shumë nëse do të vazhdoni këtë në komunat e tjera? Gjithsesi, çdo dalje prej Prishtines është angazhim shtesë. Duke pas parasysh punën që ju keni në ndërmarjet e juaja, në bizneset e juaja? Po sa qërështë këtë duna me theksu që në biznesin ku unë punoj, ne miremi me përkrojën e kompanive në transformim digital dhe sisteme për menaxhim financiar. Për neve muaj mars është muaj më ngarkuar i vitit përshka këse bizneset i bojnë ato deklarimet e pasqyrave vjetore. Mirë po, disi kur është njëri më shumë i angazhuar, jep më shumë për vetit, kështë që e kam menaxhu. Po nëse dalim jashtë Prishtinës, atëherë ideja është që nëse cilën qendër me gjithë partner lokal, si kur që kemi bashkëpunu këtu me gështatën edhe BCC-në edhe ICK-ën këtë vit, atëherë edhe në komunë atyra do të shofim për partner lokal në mënyrë që realizimi i iniciativës bëhet më i letë. Po nuk do të thotë që vitin ashëm do të organizojmë, se jemi të mbarun edhe prej mjetëve, përshkak se
çdo dalje jashtë Prishtinës atëherë sigurisht kushton më shumë. Kush po ju ndihmon momentalisht në aspektin financiar? Po, edhe këtu duna me i falenderu për krasit e edicionit 2 të Global Mentoring Walk. Këtë herë na ka përkra EBRD-ja edhe Banka Ekonomike, ndërsa transporti publik ka qenë falas prej Komunës Prishtinës, si dhe ICK-ja na ka përkra me fotograf edhe paka shumë këto kanë qenë kostot, da me thonë, se cilin bas mundësive që kanë pas, sigurisht kanë ofru. Normalisht, ne krahas buxhetit mandej e orientojmë edhe marketingun, se kryesisht kostot janë për atë ditën e ecjes, të tjera janë gjitha falas. Kështu që edhe njëherë kisha me falëndëru edhe donatort, edhe mentort, cilët me të vërtet bojnë shumë për këtë projekt edhe është i tëri në baza vullnetare. Po, kur flasim mjësere për përgjëtsin që keni marë, sepse edhe për ju është kogja përgjëtsit mentoroni dhe ta këshiloni, dikën, sidomos viti parë, viti dytë, tashmë me mimosen, ndoshta nuk do të ndalini, do të vazhdoni edhe vitin e tretë, si që po e përmen me lita projektit vazhdoj tutje. Ku e keni parë ju më të nevojshme që duhet të ndihmohet mimosa në kuadrë të biznesit e saj? Unë e kam matë letë se edhe në angazhimet e mija të përdiqme ushtroj veprimtarin e konsulientës, kështë që diagnostifikimin e kam shumë të letë. I vëreni më njerë, ku është të nevojshme të? Në anën tjetër është e letë, thashe dhe në fillim e Purple News, sepse di që nga fillimi si ndërmarje, si ka fillu edhe si është u zhvillu. Kështë që me një biset shumë të shkurt për që ka pëndodhë të ashkone fundit me mimozën, ka qenë evidente se që ka janë nevojat. Edhe, vërtet, e kom pasë shumë të letë. E keni këshiluar të zgjerohet edhe kjo, sepse ka një punë një është zakonisht veçantë? E kom këshilu në aspekt ku duhet më ingrit kapacitetet e veta, ku duhet më fokusu, pasi që ka qenë kryesisht që është i eksportit, pëse më ka kontaktu, pëse me... Në ka përzgjedhë këtë rast mimoza. E komozu për disa mundësi për trajnime, për zhvillim të saj, personal. Edhe e kom orientu qëfar trajnime ishtë dashtë kishin qenë adekuate për ta. Ja kom ofru edhe platformën e trajnimeve që duhet me ndjekë. Në basi që ti kryin ato trajnime, do të bisedojmë prapë. Mimoza, a ke mendu që do të vijë ndonjëherë një mundësi e tilë gjithë këto këshilla për ju? Unë gjithmonë kur biseduojmë për biznes edhe për idet që njerës t'i kam përmikëthim biznes, thamë që është kua ma mira për me bu biznes në Kosovë momentalisht, se krejt edhe politikat e shtetit, edhe organizatet, edhe krejt jenë të këthim ka start-upat, ka bota biznesorë, se që aty përshjet potenciali për mu zhvilluna ekonomikisht, edhe me mu kun shtetë me një qenë një matë mirë. Përshtojmë shumë valendëruse që Purple Music ka lindë bashkë qitë për jutë, ku edhe skemat e granteve, edhe konsulenca, edhe krejt jenë të orientune për me të ndimu ty sa ma mirë. Kështu që si përfitu së në këtë rast, është sendi ma i mirë i mbot, që mund është me përfitu prej matë mirëve. Nuk e di që të mundësia kësha mujtë mi pasmi se njëtën ide kësha zhvillu me një shtetë zhvillun, se atje nuk i kanë qëto sfidat që na i kemi. Kështu që është, që më thonë, prej mangësis kemi kalu në avantaj, masi që ta shpëmuj me përfitu falas prej mentorave shumë të mirë. Shka vlerë mi të sekur që mu shka më ka ndimu shumë edhe që ma herë nuk e ku mëndu që bashkë shkjo është të më vitë për biznes, u konë që jam si, du më thonë, kërë kena njësë konceptin, unë kom folë vazhdimisht me të afërmit, me shoqërin, edhe me njerës që unë kom mëndu që duen mi ditë për qitë koncept, edhe me ma japë një ide, një përshtypi se qka jo pjo doket. Realisht, kom gabu nështa, se kërja kom të sfigu dikuj që atë ide, ata mas parë mi kanë qitë për ngesat ose problemet, se nuk jenë kohën në fushën biznesore dhe nuk kanë mujtë me në tregu mu një këshilë ose një përshtypje të sakt. Që atë e kom kuptu që qëto bisedat biznesore është mas mirë mi vome një person që veç është në biznes. Për shto mentorimi është perfekt. Ti këshilla me qenë objektive edhe trendet edhe reale, se e vërtet mundet dikush nëse nuk japë atë formë të këshillës, mësë më të uzu drejt. Ashma keqë dëmëtë më shumë nëse s'ka përvoj. Po, e suksesi për Purple Music është
do më thonë krye këput për qësaj që unë varë për këshillave të njerëzve që vëqë kanë pas ekspertizë. Jam shumë e fatë që më jesërën edhe krejt njerëz tjerë që veç e dinë që në kohën pjesë e Purple Music, i kanë japë një qëtyne, një ide, një diçka që e ka bu për më kohën këtu ku është. Po, Rina, ju që keni nevoj të asgjeroni biznesin, keni nevoj për këshillat e mentores tuaj për të asgjeruar tutje? Po, në mendoj që jo vetëm këshillat e mentores, ne kemi nevoj për këshillim të përgjithshëm edhe fatmirësisht atë ditë që u takuam se cila prej mentoreve, edhe nëse nuk ishte mentorja ime, kanë shpreh gatishmërimin au përgjigj se... Se cila, po, edhe shumicën me cilat unë kam kontaktua atë ditë, kanë të thonë nëse veç ka diçka që mundu me të ndihmu, më kontakton rrjetet sociale ose format e komunikimit tash për fatmirë, jam pa fond. Ne po jetojmë në pokën shumë të mirë. Është një koha e mundësive pa fond, është koha kur informatat mundesh mi marë përmes internetit, pa pages, është koha kur mundesh me taku virtualisht historit, sukseshme, ta shë kemi dhe këtë mundësi, kur mundemi me komuniku me gratë që kanë kalu në sfida cilat ne jemi duke kalu, ose është mundësit janë të arta. Kështu që gjatë gjithë ti rukëtimi, po, do të kemë nevoj gjatë gjithë kohës për rondinelen, kemi nevoj për këto gratë tjera, edhe fatmirësisht janë këto. Unë mendoj që përgjigjet i gjejmë vetëm nëse i kërkojmë. O shumë rëndësishme të kërkojmë edhe të dimë çfarë po kërkojmë. Për këtë arsye, për kësa eksperiencës time shumë të vogën, krahasim me gratë që i kemi këtu, unë i inkurajoj vajzat e tjera si përmarës të reja, vajzat edhe gratë të cilat ka një ondër, pa më varësish sa është ajo vogën, të mos kem frikë të bëjmë pyetje, edhe të mos kem frikë të kërkojmë ndihmë, sepse ka shumë gra, jemi tash dëshmitar këtu, ka shumë gra që këtë ndihmë japin pa kursim, edhe falas, edhe unë personalisht dhe t'jem falenderuse gjatë gjithë jetës. Jemi në kohën kur duhet t'a sjellim edhe storjen e përgatitur në teren, por Hana nuk mund të i kaloj pa ju pyetur, sepse ju keni arritur të zgjeroni kogja shumë nga periudha kur kemi diskutuar në këtë studio për shkollën digitale. Faleminderit. Shkolla digitale tash prej periudhës kur kemi bisedu, ka arrit zgjeron 8 lokacione, po që është rëndësishme në 3 shtete të ndryshme. Edhe është rasti i parë. Keni dalë nga Kosova? Kemi dalë nga Kosova. Ku jemi aktualisht? Jemi në Sloveni, jemi në Ljubljan me 2 lokacione, jemi në Macedoni, në Shkop, edhe jemi në Bosne, në Sarajevë me 1 lokacion. E mira është që është diçka interesante se që shpothojnë rethi po i shqit një menë Slovenve në këtë rast. Jemi të parët që po e bojmë mundësin e dhënjes edukimit për tregje tjera në metodën e franshizës. Kemi kriju një plan program unik i cili është të tregu rezultatet hatashme me fëmi, kështu që ky plan program po ju bën për shtypje tregjeve tjera. Edhe që kjo është që ka neve nuk do të me në limitu, me synu pak ma shumë se tregu lokal. Nëse e kemi një produkt që është shumë cilësor, që e kemi një shërbim që është i nivellit nalt edhe unik në treg, sot bota u bo shumë e vogël për mes globalizimit, internetit, edhe dikush që është ku do qoftë, Sloveni, Bosne, ku do qoftë tjetër, nëse bjen kontakt me atë person, atyre nuk ju intereson ma aje në Kosovë, a ku je, për diri sa tjetu e ofru një shërbim cilësor. Tash kjo zgjerim, na ka bomi pas 33 persona në punësum, vetëm në Kosovë, po flasë, vetëm në Prishtinë, po flasë, për dalim prej Prizrenit, Mitrovicës, Ferizajt edhe këtyre tri shteteve të tjera. Ko gja përgjithsie madhe për ju? Përgjithsie madhe, po një kosisht dhe shumë inspiruse për me vazhdu ma tutje. E kësha ndërlidh storin e zgjerimit edhe me mentorim. Unë kom qene mentorume para 2 viteve në Amerikë, së bashku me Melitën. Kemi bisedu edhe këto në emision për atë regim, mirë po mentorja jam që më ka mentoru mu ka qenë një drejtoreshë një kompanije gigante në Los Angeles, edhe mënyra se që shumë ka mentoru ajo mu ka qenë për mes shembullit saj. Dhe më thonë, kemi pas shumë diskutime të kafës që i thojmë, po që ka bo ajo, një gru super e sukseshme, një kompani multimilionshe, ma ka dhonë mu mundësin me ullë në tavëllin të saj, edhe për dy avresht me qenë bashkë me të, në gjdo mledhje, në gjdo vendimarje të saj, në gjdo hapë. Edhe unë kom qenë një farë observuse, një kom shiku se që ka po bënë, edhe mendoj që ajo është mentorimi që ndihmon më shumë ti. Shumë më shumë se sa të më kishë ndihmu me bo një biznis plan të caktum, që unë e sot më imi marë ato këshilla dhe në Google ose në YouTube. E tash, pas këtimi tim në Kosovë, para 2 viteve, unë kom fillu me mendu globalisht dhe jo më lokalisht. Pikrisht prej
përvojës që ke marrë edhe prej mënyrës se qysh ka mendu ajo. Kështu që kjo është këshilla që kisha dashur edhe me përfundu, ndoshta ajo me fundet që po flas, te vajza tjera, me kërku definitivisht, po edhe me këqyr me u inspiru prej shembujve, edhe me i kopju, me i vjedh metodat që janë ty për cilë tjertë. Sa e mirë është kërë e dhe gjonë këtë, sepse atë përvoj që e fiton nuk e mbam për vete, po këtë dëshirë të ndash për vajzat e reja, uroj që se cila nga këto vajzat këtë sukseset që ju tashme i keni në pushën e ndërmarsis. Në vazhdim do cilim edhe reportajin e përgaditur me zonjen Anife Zhegrova Heta, e cila si shtash në fillim që nga viti 2002 drejton biznesin e saj meret me kultivimin e luleve të ndryshme. Anife Zhegrova Heta është një ndërmarrëse e cila punën e përditshme e ka të gërshetuar me kënaqësi. Dhe si të mos jetë ashtu, kur tër orarin e punës e kalon në mesin e luleve nga më të bukrat, në lulishten Ana Farm në fshatin Mazgit. Ajo në ndërkohë ka diplomuar në fakultetin e bujqësisë dhe tani krahas përvojës shumë vjeçare në kultivimin e luleve dhe të perimeve, aplikon edhe njohurit e fituara nga studimet. Po ashtu, mbi vete ka marrë edhe shumë pun të menaxhimit të lulishtes nga babai, i cili vite më radh e drejton këtë lulishte. Të fillojmë të bisedojmë, të prezentojmë Anifen si një ndërmarrës të re, po si hyre në këtë biznes familjar? Këtë biznes familjar fillimisht ka fillu babi në vitin 2002. Unë si fëmi ju më kone angazhume më pak, përshka këtë shkollës njëherë, pastaj e studimem. Kam baru studimen në fakultetin e bujqësis në pushën prodhimtari bimore, tash jam më e kyqën, dhe më thonë kam më shumë kotë mirem, me këtë biznes familjar që kemi fillu qysh herët dhe kam një uri që nga fëmiria ime në këtë biznes. Sigurisht, të tërheqë, janë punët që kanë të bëjnë me lulet, me një ambient të bukur? Po, pjesën kryesore të biznesit e kemi të bëjnë me lulet, do më thonë në pranverë kemi vetëm lule. Pastaj gjatë verës mirëm edhe me perim kultur, po prodhimtaria jonë kryesore janë në lullet. Po mirë, ti tani kam përshqypje se gradualisht je duke marrë disa punë që ka bërë babaj më heret. Sa mund është me ndihmon, sa i ndihmon? Po, në tjeka që ta që jam më shumë e kyqënë në këtë biznes, jam i ku marrë, dhe me thonë, në gjysën e punëve që i ka menagju, i ka kry bave, tash i kam onë. Kam pakës vështirësi, por aty ku ngejlë më shumë vështirësi, e kam përkrajën e babit gjdoherë dhe më këshillam, dihman, mësan dhe po vazhdojna. A mund është me specifiku qka, për shembul, bënd tani, që kemë barë mjë vete, si disa prej obligimeve? Muj me cekë që tash më shumë jam e kyshtë në prodhem. Prodhem të lulev, do më thonë mbjellja e farës, e fidanet, këshyria për ujitje, për plerimin dhe mbrojtjen ende ka babe, se punë kyqë tinaj, këto tjirat i menagjaj më shumë vetë. Dhe nuk e ke vështirë, sepse me i dhe të ke një nivel të mirë të shkollimit. Jo, në as pak nuk kam vështirësi në këto. Aty ku ngeli vështirësi, është më shumë mbrojtja, ndaj dëmtuzve, ndaj varoja, këto që më ndihmon babe vazhdimisht. Pash një veprimtari ngushtë e lidhur edhe me kushtet klimatike, unë shoh këtu ju keni krijuar një ambient që mund të punohet gjatë vitit. Po, punoj na gjatë tërë vitit, do më thonë. Në dimër kena më shumë vështirësi, nga se i dina kushtet klimatike, por kena posedojna 30 ari serë, i kena me nëzimje.
mendjeje qendrore dhe nuk kena vështirësi kur është mendjeje qendrore, ngasë bima bin me rregull, në kushte të mira. Po mirë, sa është lehtë apo vështirë ta menaxhosh, edhe pse ti ke paranjohuni për këtë veprimtari, po mirë të tani kur merr mbi vete njeriu një pjesë të barrës, edhe përgjegjësia shtohet. Lulja si bim don kujdes shumë të veçantë. Nga se po e harrove pa nxemje, ajo vyshket. Gjithashtu pa ujë vyshket. Don kujdes gjatë plehrimet. Don kujdes shumë, por mundemi me arrit me punë dhe me përkushtim arrit çdo gjë. Ne jemi edhe si biznes familjar, që kur lodhet njëri vazhdon tjetri. Kemi edhe fuqi punëtore, kështu që ja dalëm bën mjaft mirë. Por gjithmonë duhet të cek që me punë dhe me përkushtim arrihet çdo gjë. Edhepse punon me lullet, është një knaqësi, po ti e ke gërshetuar profesionin me knaqësi, sepse, thamë, të punosh me lullet, e kanë atë knaqësin e vetë. Po, unë si bazë e unë pas edhe para se të kry studimet, unë këmë kry studimet fakultetin e bujqësis dhe është knaqësi me punu me bim, vazhdoj, të punoj, është një, me punu me lullet është them një mrekulli. Kemi lule të bukura, i punoj me knaqësi dhe mendoj që do të vazhdoj të punoj edhe në të ardhmen. Ka shumë lloje, si po akordoni krejt këtë punë që bëhet këtu? Mendimin e krejt familjes, ja dalim të menaxhojmë, po kemi edhe 3 punëtor, 4 në sezon, varësisht prej punës që kemi. Mendojmë që do të arrisim edhe numrin e punëtorve, nëse veç vazhdojna me rritë sasinë e kultivimit lulev. Ka si vjet do një ndryshim në llojet këtu, sepse duhet me ndjek edhe llojet e luleve sikur moda që ndiqet? Po, kemi një loj, më tepër se vitet e kalume, por kemi rritë sasinë e llojeve që kemi pas, përveç ati llojet që kemi put si vjet në treg, në lulishtën tonë, që nuk ka qenë viteve të kalume. E tani, sa po vjen në shprehje ajo që ke studiuar, që ke mësuar, që ke fitu një hori në fakultet, tani, sa po mundesh me apliku këtu? Në mësimet në fakultet janë, nuk e ditë thema ato, që i kam pasë edhe më heret mësu me këto, por janë disa shtes që po moj me apliku, por jo edhe shumë, se i kam pasë të një uri bazë. Një uri bazë prej vegjëris? Po, prej vegjëris, se ne kemi fillu me kultivimin e lule prej vitit 2002. E onë në fakultet jam regjistru në vitin 2011, kështu që kam një uri bazë prej fëmiris në këtë lami. Edhe këshilla për ata që blejnë e që nuk kanë një huri të mjaftueshme, se si duhet kultivuar lloje të caktuar të luleve.
Po, çdo herë këshilla duhet për lulja, nga se duhet të heket ajo lulja e vyshkor, duhet të heket gjitha e tharë, duhet dihet të ujitja, jo vetëm të ujitet, që të ketë ajo vazhdimisht ujë, nga se vjen deri të kalibzimi lulës, kështu që i këshillojmë që duhet të ujitje kur të ka nevojë lulja, jo çdo ditë, jo në temperaturat larta, dhe më thonë kur kemi diell të fort, nuk duhet të ujisim lulën, duhet ose heret mëngjes, ose në mbrëmje, që ajo të thithë ujin më mirë dhe të ketë freski edhe në gjithët të saj vazhdimisht. Do të pastrojmë nga gjithët të thata, nga lullët të thata, që ajo të qetë gongjë të reja dhe të lullëzoj qdo herë. Dri tani, folëm për punën të ndë që je duke bërë këtu, po ke kote lirë, që të përkushtosh vetës. Njerë ju ka nevojë do njerë të shkëputet dhe prej punës. Po, unë tash jam e martuar dhe kam një vajzë, gjatë javës jam këto zakonisht në punë, vikendin e kam të lirë për vetën, të mire me vajzën, punë të këtu kërë unë nuk jam i menagjën babi gjatë vikendit, vikendin e kam të lirë. Të më thënë tani, familja dhe punë e gërshetohen, duhet jetë të ko përse cilë? Po, gjej ko, falenderoj të dy familjet që më kuptojnë mas pare, që kena këtë punë, më dymojnë edhe familja e burrit, edhe familja e babes, së më guptojnë, kur ka vajza nevoj për mune, shkëput nga për i punës, mirëna me vajzën, dalë prap mirëna me lullet, është knatësi, të punash një kosësh dhe të kujdesesh edhe për familjen. Pam kështu bashkë edhe reportajin e përgaditur me zonjën Anife, jurojmë sukses, sepse ju ndoshtë ndonjëherë edhe ajo do tjetë pjesë e këti programi, ndërsa në studio me zonjat biseduam për pjesën e dytë të programit Ecja Globale Mentoruese, dëgjuat për vojat e tyre dhe tashme angazhimet shtesi jashtë bizneseve të tyre që kanë marrur këto në kuadrë të projektit Ecja Globale Mentoruese për Kosovë, dhe po ndajnë gjithë për vojën e tyre gjithë eksperiencen me vajzat dhe gratë e reja ndërmarse me ato të cilat tashme po dheqen startup biznesën në Kosovë. Falemderi edhe njëherë punë të mbare suksese, me Lita uroj që t'ju shkoj mbare dhe viti dytë dhe të takohemi sërish në vitin e tretë kur cilon e pjesën e tretë e Ecjes Globale. Por me ato premtime që t'vazhdoni në komunat e Kosovës, t'jeni sa më afër grave. Suksese punë të mbare, takohemi sigurisht edhe herave të tjera, s'do të mbetemi me kaq. Një falënderim i veçantë edhe për gjithë shikuesit tanë që na shikuan ne natyrisht deri në këtë kohë dhe po janë besnik të emisionit Startup duke përcjellur çdo javë emisionin dhe duke parë rëfime dhe përvoja jashtëzakonisht të mirat e cilet tutje po i shfrytëzojnë në praktik për punën e tyre. Juftoj të shoqëroni me te me programin e televizionit 21, bashkë takojmë të hënën ardhshme, natën e mirë.